Dëruar miq të ungjillit të dashur vëllezër dhe, dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm mesazhi ungjillit të ditës. Jemi datën 19 mars. Kjo ditë bie dita e diel, dita e Zotit, ku ne të krishterët ortodoksi jemi të ftuar nga Perëndia me një ftesë të veçantë, ashtu si të edhe këmbanat e kishës që të marrin pjesë në liturgjin hyjnore, në lutën zyrtare të kishës në atë punë të përbashkët mes Perëndisë dhe popullit të Perëndisë, popullit krishterë dhe të përgatitur uh, me këshmim, agjerim, pendim, rëfim, frik, besë dhe dashuri të kungojme me trupi dhe me gjakun e kristit të bashkojme me Zotin. Por, neve në këtë dit, uh, që që e dhe djela e tret e këshmë dhe është një djeli veçan, sepse për para nesh uh, nga kisha nga paracitet kryqi i Zotit, shkojmë dhe i falemi kryqit. Pse? kisha ke vendosur kryqin në këtë të djelë, sepse po thuaj se jemi në mes të kreshmëve dhe pa tjetër që në këtë ultim të bekuar, por të lodhshëm të kreshmëve të mdaj, që janë kreshmë asketike, uh, ne pa tjetër jemi lodhur ose kemi humbur edhe kuptimin e kreshmës, thjesht ajo mund të jetë kryur në një dijet të ushqimor. Pra nda kisha na kujton se qëlimi i kreshmës është që të bashkojmi me kreshtin e kryqizuar dhe të njallur. Pra ndaj në shkojmë të kryqi dhe i falemi me kryqit dhe jo thjesht kryqit si një një objekt gjometrik ose si një mjet uh, torture, po i falemi kryshtit të kryqizuar në kryq dhe atje i falemi për uh, uh, për të jafruar pendimin ton sepse duhet dim se përshkak të mëkateve tona u kryzua kryshtit në kryq, por uh, neve edhe shkojmë edhe me gëzim dhe shpresë sepse nëpërmjet flis pajtuse të Krishtit në kryq uh, ne morëm djesën e mëkateve. Dhe prandaj kemi atë hidhërim gëzimin, por siç thash uh, për të vazhduar kreshmën e madhe dhe uh, për mos humbur kuptimin e saj ne kemi nevojë uh, të meditojmë rreth Krishtit të kryzuar, prandaj uh, shkojm përpara ti por të marrim edhe fuqi. Sepse kreshma është e vështirë, është asketike, duhet ta çojmë deri në fund dhe Zoti tha pa mua nuk bëni dot asgjë. Prandaj shkojmë dhe i falemi kryqit të Krishtit për të mbaruar ultimin e bekuar të kreshme, për të hyrë në javën e mallë të pësimeve që kulmon me të premten e mallë që është kryqëzimi i Krishtit, të bashkëkryqzohemi me Krishtin që të bashkëngjallemi me, me atë në Pashkën e shenjtë. Në këtë ditë kisha në ortodoxe në afron të ledzojmë nga letra e posu pavit drejtuare breve, kapitulli 4, varo 14 dhe në fund, kapitulli 5, vargu 1 dhe në vargu 6, do përqëndore vetëm në një varg, në vargun 14 ku ledzojmë. Duke pasur pra një kërëprif të malë që dëpërtoj qëjtë, i suin, të birë në përëndis, letë të mbajmë rëfimin tonë. Pra, apostu pavit drejtojtë kështerve e brevë, uh, për të folur për kërëpriftin e madhë. Ne duhet dim se në dhjatën e vjetër, ishin caktuar njerëz që shërbenin në shërbesën priftërore, i pari u caktua Aroni si kryeprift dhe pasaj të tjerë pas tij. Por asnjëri prej tyre nuk u quajti i madh. Apostull Pavli quhen të madh e Isu Krishtin, sepse a i është përmbushja e kërëpërifterisë ose priftërisë të dhjatës së vjetër dhe fidhimi i priftërisë të dhjatës së re. Vetëm Krishti quet i madhë Uh, sepse të gjithë uh, kur përftrin uh, e dhjatës uh, vjetër ishin një hije, uh, si po them një ikon e Isu Krishtit. Dhe ë uh, ai thot ë uh, deportoi qirin. Isu i nuk shërbevi në një tempull toksor, në një tent toksore, siç ishte atë kohë tempulli i Solomonit, madje uh, kur përftrin dhe përftrin e përzon jashtë tempullit dhe e nxorn jashtë qytetit dhe me duart e, e autoriteteve romake ata e kryzuan. Por Krishti vdiq bulletarish por u ngjat si perëndi i njerit dhe ai i gjallë u ngjit në qiell në ë ë qiellin e tretë. Pra kaloi si qiellin ajror, që është qielli i parë, qiellin kozmik, ë dhe shkoi në qiell ku ri perëndia. Atje ai u paraqit si kryeprifti i madh duke afruar jo gjakun e kafshëve, siç afronin kërë për të dhjatës vjetër, por gjakun e ti si që një përëndis që shluen më e botës. Isui, pra këtu nga të regot emri kërë për fëtët malë, Isui, emri që vetë uh, Gabriel i gjithë nga qëjtë dhe ja të regoj vërgjeshës mari që do t'ja vësh emri djalit tënd uh, Isu, pashtu dhe Josifit. Isu përkëthejt përëndia shpëton uh, dhe të birën e përëndisë. Pra Isui nuk është thjesht një njeriz siç ishin uh, priftërinë dhe kur priftërinë të diavtos së vjetër, por është vetë biri i Perëndisë, si na thuhet edhe te Kunjilli sipas uh, Joanit. Uh, në fillim ishte fjala dhe fjala ishte Perëndi dhe fjala dhe fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Dhe vazdon, dhe fjala u bë mish dhe ndenjë ndër ne dhe ne soditim lavdin e Ti si lavdia e të vetëm lindur nga ati plot hir dhe të vërtet. Pra ë uh, Isui është biri i Perëndis, një natyrë me Atin dhe me Shpirtin e Shenjtë, dhe kështu ai në veten e tij ë uh, në është i bashkuar me Perëndin dhe na sjell Perëndin tek neve, por përveç saj ai është edhe njeri si neve. Siç na thot edhe ë uh, simboli i besimit që uh, u bë njeri për shpëtimin ton. Por ë uh, po ashtu edhe apo su pavën letrën detuar Filipianve në aflet për Krishtin, duke në thënë këto fjalë, uh, në lidhje me njerizimin e ti, por e zbrazi vetën e ti duke marrë trajtë të shërbëtori dhe u pënë gjashëm me njerëzit, duke u gjetur nga pamja jashme, por si njeri e përulli vetën duke bori bindur dhe në vdekje, dhe në vdekje kryqin. Pra, Krishti duke u bërë njeri, uh, mori mbi veten natyrën njerëzore dhe na përfaqëson ne tek Perëndia. Pra vetëm në personin e Isu Krishtit është bashkuar Perëndia dhe njeriu dhe vetëm nëpërmjet atij neve uh, paraqitemi tek Perëndia dhe vetëm nëpërmjet Isu Krishtit flis ti pajtuese në kryq nëpërmjet gjakut të tij ne na falen mëkatet dhe neve uh, na uh, na jepet shpëtimi. Le të mbajmë rrëfimin ton. Pra, Ky është trofimi që kemi ne të kështerët që e, biri përëndis u bëb bërë bëj njeriu dhe si kërprit të a i afron për para përëndis së gjakun e ti për shpëtimin ton. Kështu pra të dashu më krishtin, e, leta mbajmë mëndë këtë mesaj dhe asë njerë mos të të dhe të mendojmë se ka ndonjë shpëtimtar tjetër ose ka ndonjë flim tjetër përpara Perëndis për shpëtimin ton. I vetmi ë uh, shpëtimtarsh Zoti Jezu Krisht, i vetmi kryeprift që uh, lutet për ne tek Perëndia është Zoti Jezu Krisht, e vetmja fli pajtuese për shpëtimin ton është vet gjaku i tij. Mendoj që këtu pra ë uh, ta mbyllim edhe takimin për sot ju uroj një të diel të bekuar dhe mirupafshim në takimin tjetër